Në orët e para të mëngjesit të sotëm, në fshatin Qarshov të bashkisë Përmet, një masë shkëmbore ka rrëshqitur nga mali dhe ka rënë në banesën e shtetasit Dimitër Vangjeli, i moshës 25 vjeç. Si pasoj ky i fundit ka mbetur i bllokuar në banesë, të cilit një pjesë e masës shkëmbore i ka zënë gjymtyrët e poshtme dhe është shpëtuar nga forcat e shërbimit zjarfikës. Lidhur me ngjarjen është prononcuar prefekti i Qarkut Odise Kote. Është shpëtuar sot jeta e një qytetari, një banori të fshatit Qarshov, fal ndërhyrjes me një hershme të punojnësve të bashkisë Përmet, të efektivave të policisë, të efektivave të mbrojtjes kundër zjarit, të spitalit të Përmetit dhe gjithë banorëve të zonës, të cilët u gjendën që në momentet e para pranë këtij aksidenti, do të thoshja mjaft e rëndë që ndodhi në fshatin Qarshov. Një masiv shkëmbor diku rreth orës 6:30-7:20 është shkëputur dhe ka zënë një pjesë të shtëpisë, ka rënë në një dhomë ku gjendeshin Dimitër Vangjeli 25 vjeç me bashkëshorten e tij dhe fëmijën 2 vjeç. Për fat, bashkëshortja dhe fëmija 2 vjeç nuk patën probleme, ndërsa Dimitër Vangjeli pati problem sepse masivi shkëmbor e zuri nga mesi e poshtë. Që në momentet e para, ju dha shërbimi mjekësor të aksidentuarit dhe pas ndërhyrjes që ata kryen, me mjetet e tyre dhe me mjetet të zjarfikseve të Përmetit, mundën të bëjnë shpëtimin e jetës Dimitër Vangjelit. Ju bën pastaj të gjitha injeksionet dhe ju dha ndihma mjekësore, u shoqërua me ambulancën e Përmetit për një vështrim dhe për një monitorim të mëtejshëm në spitalin e Janinës. Nga informacionet që kemi marrë, ka mbritur shëndoshë e mirë dhe po kryen të gjitha analizat mjekësore, gjithë shërbimin mjekësor të domosdoshëm. Shkarjet masive të shkëmbimeve malor kanë ndodhur vazhdimisht në zonën e Qarshovës, sipas një banori të fshatit, ku siç shprehet, ka patur dhe humbje jete. Ka patur ku qakullon ne ku ka qenë kjo rrugë nacionale e vjetër që ikën për në Korç, Leskovik. Që ikën me dy viktima, të shënuar dy viktima, autobusin në mënyrë. Pas sa kohë prapë aty matan është një stall, prapë aty ka shkarë vendi e ka dalë në asfalt, u bllokuan. I dëmtuar Vangjeli është transportuar drejt spitalit të Janinës për trajtim më të specializuar. Grupet e emergjencave civile janë dalur në vend ngjarje për të kryer vlerësimin e dëmeve të banesës.